Në Shtetet e Bashkuara u votua dje në zgjedhjet e mesit të mandatit presidencial që i gjetën amerikanët të ndarë dhe që pasuan një fushat intensive nga të dyja palët. Ne do të lidhemi tani me Keida Kostreci në zërit Amerikës që do të na njohë me të rejat me të fundit. Keida, përshëndetje. Demokratët me sa duket morën dhomën e përfaqësuesve ndërsa Senatin sërish republikanët. Çdo thot kjo lëvizje? Ky përfundimi i këtyre zgjedhjeve rion do të thotë që tani më do të jetë më e vështirë për presidentin Donald Trump që të bëjë legjislacion pra apo të ndërmarr hapa i pa penguar siç ishte përpara që kishte shumicën si në dhomën e përfaqësuesve si në Senat. Për demokratët kjo ishte një fitore e rëndësishme, megjithëse ata kishin shpresuar që të merrnin edhe kontrollin e Senatit. Megjithatë, marrja e kontrollit të dhomës përfaqësuesve do të thotë që ata do të kenë më shumë zë në agjendën legjislative, do të thotë që ata do të jenë në gjendje që të ndikojnë në vendimet e administratës dhe është një arritje e rëndësishme duke pasur parasysh se deri para këtyre zgjedhjeve republikanët kontrollonin edhe Senatin dhe dhomën e përfaqësuesve, sigurisht dhe administratën me presidentin Donald Trump. Duke pasur parasysh që ky ishte një referendum për presidentin Trump dhe ai e kishte përqafuar dhe vetë këtë koncept, kjo do të thotë që nga njëra anë ai ka humbur pak mbështetje, duke pasur parasysh përfundimin e dhomës përfaqësuese, po nga ana tjetër ai e mbajti Senatin që mund edhe ta kishte humbur. Kështu që ka mundësi që ai të deklarojë fitoren, ashtu siç dhe demokratët deklarojnë se kanë marrë më shumë kontroll pra në Kongres dhe kanë bërë më shumë përpara për sa i takon sigurimit të mbështetjes. Keida, me gjithë se zgjedhjet e mesit të mandatit nuk ndiqen në përgjithësi me aq interes ato presidenciale, mund themi se ky cikël të rroqi një vëmendje të madhe. Cila është arsyeja? Arsyeja është pikërisht fakti se sa i ndarë ishte publiku amerikan, se sa acaruar ishte politika amerikane, se sa shumë donin të dyja forcat politike që kandidatët e tyre të fitonin, jo vetëm për të çuar përpara programet e tyre, po dhe për të treguar se ata kanë mbështetjen më të madhe, pra si republikanët edhe demokratët. Njerëzit ishin shumë të motivuar që të votonin, kishte rrath të gjata dhe kjo mund shpjegohet vetëm me faktin që dhe mesazhi që përçuan këto zgjedhje përfundimi i tyre, pra tregon se elektorati është i ndarë. Dhe ndërkohë temat që janë të nxehta në politikën amerikane janë gjithashtu tema për të cilat amerikanët kanë ndjesi të forta, si për shembull imigracioni ose kujdesi i tyre shëndetësore. Për gjitha këto arsye, pra këto zgjedhje u ndoqën me shumë interes. Çdo të thonë ndërkohë prirjet që u vënë re për presidencën e Trump dhe balancën e pushtetit në Washington. Në rast të parë pati disa prirje që do të thonë diçka më shumë se sa për presidencën edhe për administratën. Për shembull, një nga gjërat që bie më shumë sy ishte se kemi një numër rekord grash pra që kanë fituar për anëtarët të dhomës së përfaqësuesve dhe për Senatin. Numri i tyre është 112, nuk ka pasur asnjëherë më shumë gra në Senatin dhe në dhomën e përfaqësuesve amerikane, pra kjo është diçka shumë e rëndësishme që ka treguar dhe motivimin e tyre. Gjithashtu mesazhi ishte i përzier nga një elektorat i ndar, do të bëhet fjalë për pengesa ndaj agjendës presidentit, po në fakt sistemi amerikan është ngritur i tillë që të ketë kontroll dhe balans pra, dhe në këtë kuptim fakti që dhoma e përfaqësuesve i kalon demokratëve vë një farë balance pra që duhet ta kenë të dyja partitë. Dhe një fakt interesant, hera e fundit që kjo ka ndodhur, që Senati i shkoi republikanëve në pushtet dhe demokratët morën dhomën e përfaqësuesve, ka qenë në vitin 1986 në mandatin e dytë të presidentit Ronald Reagan. Erion. Keida Kostreci, të falenderoj për këtë lidhje direkte nga Washingtoni dhe informacionet që na solli.